Partia Demokratike ka akuzuar qeverinë për krimin e një skeme korruptive në dhënien e tenderave të pyllëzimit në Ministrinë e Mjedisit. Drejtuesi i Departamentit të Mjedisit dhe Pyjeve në Partinë Demokratike, Jamarbër Malltezi, tha se qeveria i ka dhënë kompanisë ALB-Garden 75% të fondit vjetor për pyllëzimin. Partia Demokratike cilson aferë korruptive, pasi sipas tyre organizuesi i dokumentacionit teknik të tenderave në Ministri, rezultoni biri i pronarit të kompanisë fituese. Sot jemi këtu për të treguar një rekord Guinness që kanë shënuar dyshja Rama-Meta, duke caktuar në krye të tenderave të pyllëzimit në Ministrinë e Mjedisit një person i cili je babait i tij plot 1.2 milion dollar ose 75% të fondit vjetor. Buletini zyrtar tregon se ALB-Garden me përfaqësues zotin Pjetër Trashaj ka përlar 1.2 milion dollar. Pas akuzës ngritur nga Partia Demokratike reagoi edhe Ministria e Mjedisit nëpërmjet një deklarate përshtyp, sipas së cilës thuhet se kompania ALB-Garden nuk ka fituar asnjë nga tenderet e organizuar nga Ministria e Mjedisit si autoritet kontraktor. Sipas Ministrisë së Mjedisit, janë drejtoritë e shërbimit pyjor në qarqe autoritetet e vetme kontraktore me komisione të pavarura pa asnjë lloj varësie nga ministria. Në deklaratë thuhet se subjekti në fjalë ka fituar me garë të hapur dhe të rregullt më pak se 20% të investimeve për gjelbërim dhe rehabilitim. Edhe Partia Socialiste reagoi pas akuzave të Partisë Demokratike me tenderat e pyllëzimit. Akuzat për favorizimin tendera të mbeten gojën e dhëndrit Saliut, bashortit të Argjitës, Jamarbër Malltezi, kjo është vërtet vajme det për Partinë Demokratike. Shqiptarët i kanë ende të freskëta akuzat e biznesmenëve vendas dhe të huaj, nënzë apo edhe hapur, për Sali Berishën kur dëshmonin se pa kaluar përmes zyrave private të vajzës apo djalit Berishës për paguar shërbimet korruptive ndaj familjes që drejtonte qeverinë, nuk bëhej dot biznes në Shqipëri.